Po, edhe diçka të fundit, janë minutat e fundit. Po. Frika tek bota shtazore është vetëm si instinkt. Tek njerëzit është edhe instinkt, edhe ndjenjë, edhe emocion. Imagjinoni që vërtet një besimtar që ka frikë Zotin dhe do të bëhet besimtar i mirë, po sa frikë ka ai nga të meta apo gabime, të cilat mund vjen një moment që thotë: "Unë i kam bërë aq shumë të meta, sa që Zoti nuk më fal më dhe s'më pranon më." Dhe mund kjo të bëjë efektin e kundërt. Dhe po të veprojmë gjithë si imami, si hoxha i nderuar, që ta sqarojmë atë që besimi është si puna e alpinistit që nuk mund të ngjitet në majë pa bërë ndalesa, pa bërë dhe ndonjë hap mbrapa, pa, domethënë, por gjithsesi ai duhet të ecë vetëm përpara, atëherë ky besimtar nuk do të heqë dorë nga besimi dhe nuk do ta quajë veten të dënuar apo të ndëshkuar, do të njohë se ç'është ajo, domethënë, fjala tobe, sa e rëndësishme është, do të njohë atë që thotë Perëndia, Allahu i Madh, që 100 herë më i mirë një që ka gabuar dhe është penduar se ai që s'ka gabuar asnjëherë, do njohë shumë gjëra dhe do ecë në rrugën drejt besimit. Pra besimi te Zoti, besimi te shkenca, besimi dhe te ajo që Allahu ka thënë: "Nuk ka sëmundje në tokë që unë nuk i kam kriju dhe ilaçin, po hajde ta gjejmë." Por që ta gjejmë, duhet besimi. Kam pas raste kur gra të martuara prej vitesh nuk lindnin vetëm nga frika se s'po lindim. Dhe kur janë çliruar nga frika, ose kur kanë adoptuar një fëmijë, kanë lindur. Kanë ardhë mirë. Të falenderoj profesor Jashar Demiri dhe hoxhë i nderuar Enis Rama. Folëm për frikrat përballë besimit. Ishte një emision mjaft i vlefshëm për të gjithë ata që janë të sunduar nga frika. Ju shpresojmë t'jua kemi hequr sado pak. Faleminderit.